Kërkova fjalën zonja drejtuese Sancës lidhur me një provokim të ulët të njeriu që turp nuk ka më, burrëri s'ka pas kur, dhe mori fjalën, mori, lutem, ta mbaroj zotri, ta mbaroj se nuk e cakton do ti asnjë tjetër kur flasun për, ta mbaroj fjalën. Pastaj merre. Zoj, mund ma kthesh edhe një herë se procedura parlamentare, dëgjoje, procedura parlamentare ka... Ta mbaroj në 2 sekonda. Zoti Boçi, ju lutem mos flisni nga vendi. Na lejoni ta dëgjojmë kolegun Balla dhe çdo koleg tjetër. Besoj që kjo ishte edhe qëndrimi që është mbajtur parlament para se t'japim një. Nuk ndodh asnjëherë që as unë vit ulem në rreshtin tuaj, as ky individi që kërkon provokim sa herë i jepet mundësia. Kërkon sherr, kërkon luftë sa herë i jepet mundësia. Ne nuk bëm asnjë reagim. Sepse burri vjetër nuk qëndron dot në këmbë dhe menduam se kishte nga mosha nevojën për të ulur. Sa i përket asaj që erdhi tha këtu që ky pisliku kërkon që të vijë këtu në parlament dhe se ky i përfaqësoga më mirë socialistët. Ky parti socialiste i ha atë dhe ky parti socialiste, ky njeriu nuk i afrohet dot kur. Se partia socialiste në këto 30 vite, partia socialiste ka kontribuar vetëm për të mirën e këtij vendi. Në bazë të vendimit nr. 61 të vitit 2018, ne kemi një kod sjellje deputetit kuvendit Shqipërisë. Dhe pika 3 thot shpërdorimi i të drejtave procedurale. Zoti Balla gjatë gjithë kohës dhe ju e latë mbaronte deri në fund, ke shpërdori të drejtën e tij për procedurë, teksa fyut të gjithë kolegët me atë fjalor që përdori këtu. A mundeni ju që t'i tërhiqni vëmendjen dhe t'i jepni një vërejtje zotit Balla për gjuhën fyset përdorur ndaj gjithë kolegëve këtu dhe për shpërdorimin e drejtës ti për të folur për procedurë? Kaq kisha, faleminderit. Faleminderit, zonja Zhupa. Unë mendoj që duhet ta rishikojmë kodin e etikës edhe të bijem dakord se çfarë nënkuptojmë gjuhë parlamentare, jo parlamentare, po ashtu, e cila përdoret nga të gjithë.